Hymbrëma, të ndërruar shikues të Adrianetit, ja të kërdhëm përsëri në këtë darkë të takimit tonë tashmë të përnatshëm, ku kemi trajtuar zgjedhjet në vitin 2013. Pra, këto zgjedhje politike që ne tashti presim. Po ja afrohemi fundit, janë dhe dy net të tjera përveç kësaj që do jemi bashkë, pastaj është një ditë heshtje dhe pastaj do jetë fjala për ju. Megjithatë, të mos vonojmë. Sot unë kam në studio një person që nuk ka nevojë për prezantim. Mjafton emri. Namik Dokla. Mirëmbrëma, zotë Dokla, mirëse erdhe në studio. Zotë Dokla, ajo që unë duhet ju pyes ju në fillim është çfarë ju lidh me Durrësin? Disa gjëra më lidhin me Durrësin. Së pari me Durrësin më lidh ajo çfarë e lidh çdo qytetar të Shqipërisë, sepse Durrësi është një qytet që reflekton kulturë, mirësi, histori dhe realitet, një qytet i cili përcjell emrin e mirë të Shqipërisë edhe nëpër botë, e ka përcjellur që në kohë të lashta edhe deri në kohët e sotme, një qytet ku dihet që është ndërtuar amfiteatri më i madh jashtë Romës, që në kohën e antikitetit, një qytet që ka kulturën e re, një qytet që ka njerëz punëtor, njerëz me kulturë, njerëz me dinjitet, të cilët duan të bëjnë më të mirë jo vetëm Durrësin, por të kontribuojnë edhe për Shqipërinë. Së dyti, më ka lidhur edhe politika, sepse shpeshherë kam qenë ngarkuar nga Partia Socialiste si deleguar këtu në Durrës dhe kam punuar për vite muaj të tërë me socialistët dursak, njerëz të përkushtuar, njerëz që duan mbi të gjitha të mirën e Shqipërisë për parimin e vendit të tyre. Dhe së treti një gjë krejt e veçantë, sepse unë kam lindur në Durrës, prindit e mi kanë jetuar për vite të tëra në Durrës dhe gjatë asaj kohë unë kam lindur në një rrugicë diku prapa gjykatës aktuale. Dhe më falni se do e them, po tashti prindit nuk jetojnë, por unë vi shpesh në Durrës sepse varrit i nënës dhe i babait është në Durrës. Atë, ju që nga një lidhë në një mënyrë në Durrësën, në unë i falendojë se ishte një gjithë që unë nuk e dhja. Gjithë, letë kalenë tërsi tek pjesa politike e kësaj, dhe unë, do më duke patur rastin që t'ju kenë në studio, për mua ju jeni historia e Partisë Socialiste. Në basë edhe diçka më shumë. Por, në vendin dhe kjo. Dhe do kërë, si e shikoni Partinë Socialiste në të zjedhë? Së pari do të bëj një korrigjim të vogël lidhur me atë vlerësimin tuaj. Ju falenderoj për atë vlerësim, por askush nuk mund pretendoj që është historia e një partie apo e një vendi. Dhe në këtë rast kujtoj thënien e Giulio Andreotit, kryeministrit legjendar të Italisë, i cili kur i than që je historia Italisë, tha me shumë modesti, unë jam pjesë e kronikës sepse historia është një gjë tepër serioze. Ani si vjen Partia Socialiste? Partia Socialiste në këto zgjedhje vjen më e sigurt se çdo herë tjetër në fitoren e saj, jo thjesht pse qeverisja aktuale është tepër e lodhur dhe e rënuar nga korrupsioni, nga arroganca, nga papunësia që ka shkaktuar, nga rënimi ekonomik që ka shkaktuar, nga deformimi i demokracisë që ka shkaktuar, nga rënimi pavarësisë institucioneve që ka shkaktuar, por vjen më e sigurt në fitore edhe për një fakt tjetër, sepse aktualisht ka një program më të mirin krahasuar me vetë Partinë Socialiste në vite, por natyrisht më të mirin edhe me kundërshtarët e saj politik. Ne kemi një program të rilindjes së Shqipërisë, një program që synon të rilindë shoqërinë shqiptare në radhë parë, si një shoqëri demokratike që synon integrimin në Bashkimin Evropian. Njëkohësisht synojmë me këtë program të rilindim ekonominë shqiptare, e cila tashmë dihet që është në buzë të greminës së krizës ekonomike. Së treti duam të rilindim atë dëshirën e madhe, aspiratën e madhe të Shqipërisë për të integruar në Europë dhe natyrisht për të rilindur elementin social të solidaritetit, të bashkëpunimit, të mirësisë së një shoqërie e cila nuk duhet të lejë absolutisht asnjë qytetar të saj jashtë vëmendjes, jashtë kujdesit, jashtë punës, jashtë mirëqenjes. Po e fillojmë programin, me qënë se dhe ju në metët. Ju
Unë e kam analizuar pikë veçanta të programit tuaj me zotin Beqja dhe me zonjën Skënderi që kanë qenë të dy të ftuar në të studio. Kam analizuar gjëra të veçanta. Sa përqind e këtij programi ju mendoni asaj që është në letër mund të realizohet? Ne synojmë të realizojmë 100% atë programi, sepse nëse e keni parë me vëmendje, programi nuk thot që 1, 2, 3, 4 dhe do realizohen brenda një dite. Ne kemi përcaktuar disa hapa konkret, të cilët natyrisht kërkojnë një impenjim të vazhdushëm, por gjatë mandatit qeverisës të Partisë Socialiste. Ka gjëra të cilat mund të bëhen shumë shpejt, që në 100 ditë e para, ka gjëra që mund bëhen pak më vonë në 300 ditë e para, dhe ka edhe probleme projekte të cilat do të duan 2 vjetë deri edhe një mandat të plot për të realizuar. Po, marë shembulin e asaj çfarë mund bëjmë që në 100 ditë e para të mandatit tonë. Sot, një nga problemet themelore dhe vuajtjet më të trishtuara që ka Shqipëria dhe Shqiptarët, janë listat e ushqimeve dhe pamundësia për të ushqyer familjet. Në qofë se në 2005-ën një qytetar shqiptar me 5.000 lekë të vjetra mund të blinte të 10 bukë dhe kalon të 10 ditë në ato, aktualisht me 5.000 lekë të vjetra mund ble vetëm 6 bukë, që ka do të thotë se kalon vetëm 6 ditë, sepse edhe çmimet e tjera, vaj, makarona, sheqeri, e tjere, janë rritur në përmasat të tjera, që qytetarit tashmë është i detyruar të t'i drejtohet listës së veresies, listës së borgjeve. Nga ekspertët tanë është bërë një analizë dhe rezulton që rreth 150 milion euro borgje kanë familjet shqiptare në për dyqanet. Po kështu është ka filluar të zgjerohet edhe lista e atyre që marrin ilaçe me listë veresie, se nuk kanë mundësi të paguajnë. Po kështu edhe fshatarët që shkojnë të marrin qoftë në supermarket, qoftë në mini markete, në dyqanet vogla, inputet bujqësore, si që është DAPI, superfosfati, urea, herbicidet, pesticidet e kështu me radhë. Dhe për të gjitha këto elemente, për këto tre grupe, pra për ushqimet, për ilaçet dhe për inputet bujqësore, ne kemi kërkuar 3 herë heqjen e TVSH-së së tyre, të cilat në ushqime dhe në inputet bujqësore kanë deri 20% dhe në ilaçet ishte 0 dhe qeveria aktuale e qojnë në 10%. E kemi kërkuar që në dhjetor të vitit 2011 në momentin që diskutojë bugjeti i 2012-ës. Nuk e miratojë majoranca e Sali Berishës. E kërkuam përsëri në mars të vitit 2012. Përsëri nuk e miratojë. Dhe në diskutimin e fundit të bugjetit në dhjetor, në ndorë dhjetor të vitit 2012, e kërkuam e dhe, ma dhe bëm propozime konkrete për heqen e të vëshës të këtyre tre grupeve që janë thelbi i mirëqenjes së qytetarëve shqiptarë dhe nuk pranohen. Atëherë, një nga ligjet e para që ne do të miratojmë në parlamentin shqiptar dhe që për këtë mjaftojmë 100 ditë të para, do jetë heqja e TVSH-s së këtyre tre grupeve shumë të rëndësishme. Ndërkohë, elementi tjetër i cili do të ketë nevojë për diçka më shumë se 100 ditë, është mënyra se si janë privatizuar asetet e Shqipërisë. Hidrocentrale, licencat të hidrocentraleve të vogla mbi lumet e Shqipërisë, apo pasurit të tjera, pasuri toksore dhe nëntoksore, mbi toksore dhe nëntoksore dhe madje edhe detare. Po përmend vetëm 2-3 shembuj për të krijuar një ide se ku e kanë fjalën. Aktualisht janë dhënë 302 licenca për hidrocentrale të vogla, dhe ndërkohë janë ndërtuar apo punohet vetëm në 31. Dhe këto licencat dhe tjera që janë mbi 270, mbahen në duart e disa njerëzve që janë pjesë e klientele së kryeministrisë, apo pjesë e klientele së ministrive, apo pjesë e partisë familjare të Berishës, biologike apo politike, dhe të cilat mbahen që në një moment caktuar të shesin. Dhe ndodhë që nuk shet shteti asetet që ka për që parat që vinë nga këto të ofrohen në bugjetin e shtetit për infrastrukturën, për shkollat, për spitalet e tjerë, po i shesin personat të cilët kanë marrë licencën dhe në i moment caktuar kontaktojnë me X apo Y biznes, shesin licencën duke patur disa letra me një firmë ministri apo me një firmë kryeministri, ngrysen si qytetarët e tjerë dhe gdhien milionerë. Dhe këto të gjitha ne do t'i rishikojmë që në 300 ditë që në parë, për të parë se qëfar është bërë me këto dhe pse është bërë me këto. Dhe naturisht, gjdo gjë që ka dalë jashtë regullave,
të tregut, që ka dalë jashtë ligjit dhe jashtë kushtetutës, ne do ta kthejmë mbrapsht. Do ta kthejmë për t'i vënë në dispozicion të qytetarëve shqiptar gjithë këto asete, nuk janë të pakta. Mjafton të përmend, domfal, mjafton të përmend faktin që 87.700 metra katror në Ishmirnjerën e Valiasit i janë dhënë me ligj të veçantë një kompanie për 1 euro, sipas teorisë së zotit Berisha, Shqipëria 1 euro, 87.700 metra katror. Dhe na thanë që është kompani amerikane, madje dikush prej atyre kur diskutoi ky projekt ligj, mos u kruni me Amerikën. Amerika nuk është një biznesmen i veçantë. Amerika është Amerikë, është shteti më demokratik i botës, që lufton korrupsionin edhe në vendin e saj, po do ta luftojë edhe në vende të tjera të botës, duke përfshirë edhe Shqipërinë. E megjithatë, pavarësisht kësaj, ne ju përkushtuam zbatimit kushtetutës dhe të ligjit. Por njëkohësisht u zbulua që këtu s'kishin të bënin me një biznesmen amerikan, po kishin të bënin me ish drejtorin Alpetrolit në Fier, i cili në 96-ën erdhi deputet në parlament si përfaqësues i Partisë Demokratike, në 97-ën kur shpërthyen revoltat iku në Amerikë, dhe tani pas 16 vjetësh kthehet dhe për 1 euro merr 87.700 metra katror, gjë që s'ka ndodhur në ndonjë vend tjetër. Apo të flasim për hidrocentrale. U shitën 4 hidrocentrale, 2 mbi Lumin Mat dhe 2 në Bistricë. Dhe u shitën me çmim Qesharak, aq sa kompania që i ka bler ato, brenda 4 vjetëve shlyen gjithë koston e blerës së 4 hidrocentrale. Dhe vitin e 5, vitin e 6, vitin e 7, apo të 7-10, vazhdojnë të fitoj, nërkohë që Shqipëria e humbet një aset të cilin mund ta, ose mund ta shiste në një, me një qmim real, me një qmim real, me një qmim pa korupcion, ose mund të mbante një pjesë të aksioneve të ka janë disa nga format që shteti dhe popullit mos u mbas nga asetet e tij. Dhe kur e pyetëm ministrin Bode pse ky çmim, dhe është një çmim i korruptuar, na tha këtë çmim ka Argentina. Po ne s'kemi pse të krahasohemi me Argentinën, kur kompania që e blenta atë ishte nga një vend ballkanik dhe çmimi në atë vend ballkanik ishte shumë më i lartë se sa çmimi me të cilin u shitet. Atëre kompania që e bleu ishte nga Turqia. Dhe çmimin Turqi është shumë i lartë se këtu. Po unë do bëj një pyetje. Jeni të sigurt ju do të dogjeni që po ta merrni në pushtetin do të rishikoni këtë gjë se mos ndodhë si me Telekomin. Atë Telekomin që kur u shit nga ju zoti Berisha tha që me të ardhurën do ta anullohet kontratë dhe me sa di nuk është anulluar. E njëjta gjë siç u tha për atë lojat në fatit të Hajat Regjensin mes Tiranës. Që u tha që do mbyllë dhe nuk u mbyll. Në ju do ndodhi. Keni të drejtë në konstatimin tuaj, sepse këtë e ka bërë Berisha, por ne ndryshojmë shumë nga Berisha, sepse ne ndryshojmë në faktin që cila është politika bazë që ndjek Partia Socialiste, dhe cila është politika bazë që është përcaktuar në programin e Partisë Socialiste, jo thjesht si program elektoral, po si program qeverisës. Dhe politika bazë është që ne synojmë që të kujdesemi për shumicën e popullsisë, për mbi 95% popullsisë, sepse një 5% apo më pak se kaq nuk ka nevojë shumë për kujdesin e shtetit apo të qeverisë. Dhe këtu nuk e kam fjalën për biznesmenët. Biznesmenët janë një pjesë vitale e shoqërisë që e mbajnë ekonominë shqiptare, mbajnë buxhetin shqiptar, po flas për ata që bëjnë para jo duke punuar, jo duke zhvilluar biznesin, por që bëjnë para me firma ministrash, me firma kryeministri e kështu me radhë. Pra duke patur pikrisht këtë ndryshim thelbësor midis programit ton, midis mënyrës se si do të qeverisim ne dhe asaj që aktuales, kuptohet që ne do të kemi shumë nevojë sepse kemi këtë politikë që asetet e këtij vendi të shërbejnë njerëzit, të shërbejnë për spitalet, të shërbejnë për shkollat, të shërbejnë për infrastrukturën e kështu me radhë. Po marr spitalin. Sot në spitalet shqiptare, vetëm 7% e të gjitha shpenzimeve spitalore përballohen nga qeveria. Ndërsa 66% përballohen nga qytetarët dhe një pjesë që mbetet përballohet nga këto ndihmat e shoqatave apo të shteteve të ndryshme që ndihmojnë shëndetësinë shqiptare. Pra një qeveri e cila në gjithë 8 vjetësin e saj, është ka harxhuar, ka shpenzuar për shëndetin e popullit, vetëm 7% nuk meriton të rinë pushtet as 7 ditë. Dhe synimi Partisë Socialiste është krejt e ndryshëm. Bazuar në përvojën edhe të disa vendeve të Europës, edhe në përvojën e reformës amerikane. Ne do të krijojmë një institucion qendror të shëndetit, i cili do blej gjithë shërbimin shëndetësor dhe do t'ja afroj falas të gjithë qytetarëve,
punëtor apo fshatar, i varfër apo i pasur, grua apo burr, fëmijë apo pensionist. Pra, të gjithë njerëzve të cilët kanë nevojë. Nga këtë studio në Helsinki. Okej, atë do më thënë, është e vetmja gjë që ne nuk duam dhe nuk do ta trajtojmë si mall, sepse natyrisht uji është mall, letrat janë mall, superfosfati është mall, stilolapsi juaj është mall, por shëndeti i njerëzve nuk mund të trajtohet si mall. Gjatë këtyre ditëve të fushatës, do më fal për një detaj. Gjatë këtyre ditëve të fushatës takova një në Aramerës të rrethit Krujës, një qytetar Beqir Bami quhet. Ai kishte bërë operacion veshkën. Dhe veshkën ja kishte dhuruar një afërm në fshatin e tij, një afërm i tij. Është një akt human i jashtëzakonshëm, dhurimi i një organi për të shëruar një njeri. Dhe ky njeri kishte 6 muaj që kishte bërë veshkën, operacion, kishte ndruar veshkën. Dhe tani shteti i ndalon edhe pensionin e invaliditetit që nuk ishte më shumë se 90.000 lekë të vjetra. Pra shiko dallimin midis humanizmit të njerëzve dhe antihumanizmit të një qeverie që nuk mendon për shëndetin e popullit, po e trajton atë si mall. Zoti, doktor, ju jeni për rotacionin? Patjetër. Rotacioni është një element i demokracisë, madje duhet të ishte bërë prej kohësh, por tani më është i sigurt që do ndodhë ky rotacion. Po, në pushtetet lokale që ka Partia Socialiste, një ditë mendim që do të bërë rotacioni? Pa tjetër, pa tjetër. Naturisht mbi bazën, Tiranë, naturisht mbi bazën e vlerësimit që bën votuesi. Po, gjithsesi rotacioni është një element i demokracisë. Sepse, e them këtë, sepse të gjithë, me sa di unë, për shumë në bashkin e Fierit, në bashkin e Vlorës, në bashkin e Elbasanit, Zoti Rama në bashkinë e Tiranës e rikërkoj mandat në 4. Që që edhe për Partinë Demokratike të kërkoj mandat të 3 apo të 4, nuk në duke të që... Ne nuk i themi Partisë Demokratike mos kërkoj mandatin e 4. Dhe naturisht, një parti politike dhe sidomos partitë e mëdha do kërkojnë gjithmonë mandat. Në çdo 4 vjet do kërkojnë mandatin. Problemi është që a e meriton ta ket apo se meriton. Dhe problemi është çfarë dallimi ka midis asaj që e kërkon dhe asaj që e ka patur. Dhe dallimi është shumë thelpsor. Pra ne e kërkojmë mandatin e qeverisës për të ndryshuar Shqipërinë, për ta shpëtuar nga rrënimi aktual dhe për ta çuar në rrugën e një rilindje e cila do ta bëjë Shqipërinë shumë më evropiane, do ta afrojë shumë më tepër me Evropën e kështu me radhë. Ndërsa të kërkosh mandatin pasi e konsideruar si një qeveri më e korruptuar në Evropë, dhe këtë as e them unë, dhe as ma ka mësuar Edi Rama ta them. Por është deklarat e dhomës amerikane të tregtisë në Washington, është deklarat e bashkimit të biznesmenve gjerman, dhe është si përfundim edhe deklarat e transparencës ndërkombëtare, e cila prej dekadash studion nivelin e korrupsionit të qeverive të gjithë vendeve të botës. Dhe në raportin e vitit 2012, Shqipëria rezultonte me 18 vende më poshtë. Pra, kjo qeveri e ka futur Shqipërinë 18 vende më poshtë në gropën e korrupsionit. Përveç kësaj, kemi një arogancë të pa tolerushme nga pikpamja e menaxhimit të pushteteve. Një abuzim i jashtëzakonshëm, aq sa gjeniu i Unë Letrave Kadareja është ka deklaruar para kohësh që etja e pakufishme për pushtet, e klonuar me korrupsionin, pjell monstra. Dhe ne duam pikrisht ta ndryshojmë këtë realitet, që popullit të japin mundësinë e punësimit, dhe këtu është elementi i programit tonë. 300.000 vende pune brenda mandatit parë, kemi synimin që në përmjet luftës kundër korupcionit, në përmjet punësimit, të reduktojmë varfrinë në mënyrë sa më të shpejt dhe në masë sa më të gjërë, dhe ndërkohë pastaj kemi këto element që ju thash, për shëndetin, për mirëqenien e njerëzve në përmjet politikave bujqësore, kështu me radhë, edhe ekonomike natyrisht. Me që zumë bujqësinë, dhe ndoshta ju këto i keni dëgjuar edhe nga kolegë të tjerë, po gjithsesi për përmend. Sot në bujqësi, investimet që bëjnë bujqësi zënë vetëm 0.4% të gjithë totalit të investimeve. Të investosh 0.4% për një sektor ku janë shumica e popullsisë, punon shumica e popullsisë, dhe që ndërkohë, në qoftë se do të ketë bujqësia frymare, do të ketë gjithë ekonomia kombëtare një frymare, sepse fillon zhvillohet industria, zhvillohet turizmi më shumë, pra krijon mundësitë e ushqimit të turizmit me prodhime
shumë të mirës dhe më cilësore se sa këto që vinë të pa kontroluara, e s'dihet se nga vinë pasi u ndrojnë etiketa dhe kështu me radhë. Dhe ne kemi synimin që të pesfishojmë investimet në bujqësi. Sot, për shembull, në gjithë qarkun e Durrësit, edhe në fushat e Durrësit, që janë një mrekulli, edhe në fushat e Krujës, edhe ato janë një mrekulli, që i ka dhënë Perëndia. Njerëzit janë të aftë për të punuar dhe të dëshëruar për të punuar, ajo që mungon është qeveria. Dhe ne synojmë të pesfishojmë investimet në bujqësi. Duke pesfishuar investimet në bujqësi, ne e qojmë ujin te parcela, si më thënë një fjalë. A brenda parcelës, çdo qytetar, çdo fermer ka të drejtën e tij. Dikush është shumë punëtor dhe do punoj, dikush mund të ulet në fund parcelës dhe të presë kur t'i vijë uji e të zgjohet nga gjumi, por qeveria është e detyruar dhe obliguar që ta çojë ujin në parcelë. 6 rezervuare, asnjë nuk punon. Pse? Se nuk punon sistemi i furnizimit, as kanalet e para, as kanalet e dyta, as kanalet e treta. Dhe mbeten batal mira hektar ose merren rendimente shumë të ulta, sepse ndodh ajo që ndodh në Shqipëri dhe jo vetëm në Shkodër. Kur bie shi, përmbytemi, kur nuk ka shi, thahemi. Do më falësh për një gjë, nëse e zgjas. Kam takuar një ditë një prift spanjoll që vinte shpesh në Shqipëri për misionin e tij, qoftë religjios, qoftë edhe humanitar. Dhe siç e kemi ne, se unë kolegi juaj jam dikur kam qenë gazetar, dhe ne gazetarët e kemi në majë të gjuhës atë pyetjen, çfarë përshtypje ju ka bërë në Shqipëri? Dhe ai më dha një përgjigje që nuk e prisja. Se mendoja se do më thoshte më ka bërë përshtypje Tirana apo Durrësi apo Kështjella e Kala e Krujës me historinë e Skënderbeut. Më tha, mua përshtypja më e madhe nga Shqipëria më ka shkruar duke gjatë kohës që aeroplani filloi uljen drejt Rinasit, dhe natyrisht kalum edhe Tiranën e shkum pak më në thellësi për të marr uljen siç duhet. Dhe më kanë bërë përshtypje lumet e Shqipërisë. Po të kishte Spanja lumet e Shqipërisë, do ishte parajs mbi tokë. I tham, pse? Sepse lumet e Shqipërisë e ndajnë territorin tuaj pothuajse në pjesë barabarta dhe të gjithë kanë të njëjtin drejtim rrjedhje. Dhe kjo është një aset i jashtëzakonshëm për bujqësinë. Prandaj po them tha që Spanja po ta kishte këtë do ishte një parajs mbi tokë. Po i thash, po pse të mos bëhemi ne? Po ju s'keni qeveri. Në spanjolli këtë të vëzë kështë pak në avionë, po pa mas i ishte në tokë. Naturisht ju thash që ai vinte shpesh. Ok, për vitën e tërë. Ju folët shumë për bujqësi. Kuptohet që është një nga pikat e forta, sepse dhe në programin e punësimit, rreth gjysma e të punësuarve, pra 150.000 nga 300.000, ju pretendojnë që do punësojnë në bujqësi. Unë duhet të veqoj një fakt, dhe këtu duhet dalë tek një temë tjetër, se nuk më interesën bujqësia. Kryetari i komisionit që ka bërë programin për bujqësin të Partisë Socialiste, nuk është më me Partisë Socialiste, është me i parti tjetër. Kjo loj politike që ka larguar ca njerëz nga përse, si e gjukon? A i ishte kryetar grupi, por duhet të dim që në atë grupë bënin pjesë edhe një numër i madh ekspertësh, me cilët unë kam pas rastin dhe kënaqësinë të kontaktoj në shumë rast, në shumë takime, diskutime lidhur me programin e bujqësisë, për ta mbyllur këtë anë të problemit. Sa i përket anës tjetër, ju e thatë pa përmendur emra, dhe s'ka nevojë asun s'do përmend emra, në politik ka njerëz që hynë për idealizm, ka edhe njerëz që hynë për biznes, ka edhe njerëz që hynë për një agent politike personale. Dhe natyrisht se cili, kur ka një agent politike personale, vjen një moment që nuk mund të ndjek agendën politike të një partije dhe ndjek agendën e ti personale, dhe kjo është krejt e natyrshme për partin që të ndjek agendën politike të saj dhe për individin që të ndjek agendën politike të ti, kur dy agendat nuk përputhen. Po kur një individ bëhet kryetar partije dhe ndjek agendën e vetë personale? Nuk ndodhë asë njëherë kjo gjë. Absolutisht s'mund të ndodhë kur që të bësh kryetar i një partije, apo të bësh edhe kryetar i një dege lokale në parti dhe të ndjekësh agjendë personale. Duket nga jashtë, po absolutisht nuk ndodhë asë njerë, sepse ka disa forume, ka disa struktura, që edhe nëse publiku nuk është informuar plotësisht për këto, nuk mund ndjekë kërkush agjendë personale. Për shemë, po marë partin tonë, partin socialiste që e njohë më mirë.
Fjala vjen, publiku nuk ka asnjë informacion se çfarë bën Këshilli Politik i Partisë Socialiste. Sepse është një këshill politik i cili konsultohet në mënyrë të vazhdueshme për element të rëndësishëm të politikave që ndjek Partia Socialiste, jep këshilla, sugjerime, të cilat pastaj në forumet përkatëse kthehen në vendimmarrje. Pra është një procedurë shumë normale, një procedurë e zakonshme, por që ka hapat e saj dhe nga njëherë, mund tjetë dhe qeshtje imajin, nga njëherë kryohet një ide e gabuar e asaj që realisht nuk ndodhë, por që realisht në një parti është e vështirë të ndjekish agenda personale. Mund tjetë dikush më i ashpër e tjera e tjera, po prapë se prapë është i detyruar që në një mënyrë ose në një tjetër të ndjek agendën politike. Edhe vetë Berisha që njëhet si një diktator në shtetë edhe në partinë e ti, prapë se prapë ka raste që është i detyruar të ndjek disa agendën të cilat e qojnë në rikuperimin e kësaj apo të asaj humbje që ka pasur. Po, për një, kryesia Partisë Socialiste, është ajo që drejton partinë apo drejton kryetarin? Si është si përgjithë? Shiko, statuti ka të përcaktuara shumë qartë rolin e antarit partis, të organizatës e partis, të forumeve drejtuse lokale, të strukturave drejtuse lokale, dhe të strukturave drejtuse qëndrore. Dhe natyrisht që kryesia e partis ka rolin e saj, dhe kryetari ka rolin e saj, e rolin e ti. Pra, janë shumë të përcaktuara në statut, dhe përsa e njo unë veprimtarin e Parti Socialiste, nuk mund them që ka një zbatim perfekt statutit, por nuk kam konstatuar shkele në asë një rast, asë në veprimet e kryesis Parti Socialiste dhe asë në veprimet e kryetarit Parti Socialiste. Mund të ketë patur në i vënes, në i luhatje afatesh e tjere tjere, por jo në parimet. Parimet janë zbatuar në mënyrë kryuse, dhe janë zbatuar në mënyrë të vazhdueshme. Po janë antarët e kryesisë partisë më përfaqësues në një parti? Pa tjetër që janë. Po mirë, po deputetët janë përfaqësues të partisë? Po përfaqësojnë partinë, për aqë sa mund të përfaqësojnë. Dhe natyrisht përfaqësojnë për aqë kohë sa ndjekin agendën politike të Partisë Socialiste. Dhe në momentin që fillojnë e krijojnë një agendë të tyre politike, a kupton që nuk zbatojnë vendimmarrjen, atëherë vazhdojnë agendën e tyre politike. Pra, po i kthehem pyetjes tuaj, pse i keni larguar? Nuk i kemi larguar, kanë shkuar ata të largimi, kanë shkuar vetë të largimi. Sepse në qovë se një deputet është i operuar në New York dhe për një votim të rëndësishëm, ne ngrem nga shtrati spitalit dhe sjellim në Tiran të votoj, dhe deputeti që është në Tiran zdo të di dhe s'qan kokën për këtë gjë, ka ikur vetë aji, nuk e kemi nëzirë ne. Nuk për e pranojnë, për më duket pak opinionin e përgjithshëm. Ashtë tjetër gjë opinioni i Dashur Qani. Opinioni mund tjetë, perceptimi mund tjetë, mund tjetë dhe perceptimet të kësaj natyre, por unë, si që thatë, që jam që nga dita e pare kësaj partije deri tani, dhe paka shumë e njohë historinë e funksionimit të strukturave, dhe nuk shikoj absolutisht asgjë anormale. Natyrisht, në një moment caktuar forcohet roli i liderit, në një moment caktuar forcohet roli i grupit parlamentar, varet nga agendat politike që ka, ka momente që përfaqësimin më të mirë, më adekuat e jep grupi parlamentar, ka momente që këtë përfaqësim e jep një struktur tjetër, kryesia apo kryetari, por në fund fundit, këto funksionojnë si një ansambël i cili realisht zbaton disa parime demokratike, disa norma demokratike, dhe ajo që farë mua më habit gjithmonë, dhe më ka habitur gjithmonë, me gjitha të, si që thosht e Oraci, nuk do të habit është për asgjë, por këj element është shumë i diskutushëm për Partinë Socialiste në media, edhe në mjedise apo në kafene. Dhe kur unë u them kolegëve të mi, gazetarë, po edhe në i kolegu politikanë, ore, pëse si me një sytë e partitë të tjera? E po ato partije kanë pa mundur të bëjnë këtë që bëni ju. Shiko, kjo në bështë është e vërtet për në kohën e Nanës. Absolutisht e sot. Jo, sot jo. Sot do më dhe bëta thoni këtë, do më dhe unë mendoj që, dhe së është mendimi jim, do më, po është mendimi atyre që unë kam biseduar, që modeli Rama është modeli Berisha, i veshur me një petë këtjetër.
Po do më dhe shpo njësoj, sepse do më dhe që të mos themi ema konkret, sepse nuk është e rëndësishëm një ema, do në ka shumë deputet ose kandidat për deputet, se janë bërë deputet e koma, të cilët deri dje nuk kanë përfaqësuar asgjë për Partinë Socialiste, deri dje kanë qenë kandidat të një partie tjetër. Shiko. Dhe deri dje Partia Socialiste, ose më sa kryetari saj aktual, duke qenë dhe kryetari partie, dhe kryetari bashkisë, kanë pas konflikte të hapura, bile kanë nxjerrë njerëz të bashkisë që i kanë denigruar publikisht këta njerëz për veprimet palishme që kanë bërë. Sot janë deputet, janë kandidat për deputet Partisë Socialiste. Shiko, lidhur me krahasimin që bët, çdo krahasim qalon, po ky qalon nga të dy këmbët. Sepse nuk mund të bësh. Nuk qalon se po që nuk kam të zgjidhur. Jo, qalon se njerëzit kështu, a kupton? Absolutisht kur qalon do të thotë nga të dy këmbët do të thotë se s'lëviz dot. Nëse mos edhe po të vërtetë ky është një krahasim që po bëjmë unë edhe ti dhe edhe në këtë rast vërtetohet se qalimi ekziston. Por nuk mund bësh absolutisht asnjë lloj krahasimi midis Berishës dhe Edi Ramës për sa i përket mënyrës se si drejtohet partia. Dhe keqja më e madhe është që ajo arrogancë që karakterizon Berishën në drejtimin e partisë shfaqet mirëfilli edhe në drejtimin e shtetit, ku kemi një pavarësit shkatruar, të rënuar të pushtetit gjyqësor, ku kemi një shkatrim dhe një rënim të pushtetit legislativ, dhe kur kemi një ekzekutiv, si që thash, më të korruptuarin në Evropë. Ta, Shqipërisë i kanë munguar realisht tre pushtete. Pushteti ekzekutiv, i cili është më i korruptuar në Evropë, pushteti legislativ, i cili është në thundrën e ekzekutivit, dhe pushteti gjyqësor që është edhe në thundrën e ekzekutivit, edhe imbërthyr nga darat e korupcionit. Pra, nuk bëhet dot absolutisht asnjë lloj krahasimi. Dhe ndoshta ju e keni ndjekur, sa mund ta keni ndjekur televizionin. Gjatë deri ditën që do të shpalleshin kandidaturat, nuk linte seancë as zoti Berisha, as doja Topalli, pa i përfolur deputetët në parlament që ti kop që diskuton se ti nuk e në listë, se ty t'ka hequr Edi Rama nga lista, se ty t'ka bërë këtë, ty s'ke për të qenë fare deputet. Kujt nuk i ka thënë? Deri edhe zotit Braqe, zotit Ruqi, e shumë e shumë të tjerëve. Po zotit Braqe dhe men në fundin e fundit, ëh? S'është vërtet, po shumë e vërtetë. Ja që nuk i njihni këtë gjë. Deklaroj me shumë përgjegjësi zotit Dorti, sepse unë me zotin Braqe kam qenë me të. Zotri, më falim minutë. Absolutisht, asë një sekundë, se së më letë të mbaroja mendimi, absolutisht, asë një sekundë nuk është vënë në dyshim emri zotit Braqe. A është diskutuar vendi ku do kandidoj, por qenja e zotit Braqe, që është një opozitari shkëlqyer, për asë një sekundë dhe nga asë kush nuk është diskutuar. Absolutisht, a tjetër vendi se ku mund të kontriboj zotit Braqe? Zotit Braqe do në të kontribon të mberat. Po zoti Braqe ka një përvojë të madhe opozitare dhe zoti Braqe ka kontribuar edhe në Tiranë, mund të kontribuojë edhe në Durrës dhe tani aktualisht po jep një kontribut të shkëlqyer në Fier. Pra, edhe po kthehem tek ajo pjesa para ndërprerjes tuaj. Dhe kur erdhi puna, Partia Socialiste ka ndryshuar vetëm 17, ndërsa Partia Demokratike 35, duke përfshirë ish ministra, ish zëvendëskryer ministër e tjerë e tjerë. Dhe natyrisht për arsye që ata i dinë. Kjo është normale. Nuk besoni që unë do t'ju pyes juve pse i kanë ndryshuar Partia Demokratike. Jo. E kanë fjalën që me mënyrën se si e bënin atë deklarimin në parlament, duke sikur s'do prekë asnjë deputet, sikur ndryshimet ndodh kanë vetëm Partinë Socialiste, realisht ndryshimet duhet ndodhin. Dhe disa ndodhin për arsye krejt objektive. Disa ndodhin edhe për arsye subjektive të personave të cilët në një moment apo në një moment tjetër mbaj një qëndrim caktuar që përputhet me agjendën e tyre personale dhe kaq. Për të mos folur pastaj se që thot populli për këta. Po, ka të gjenë një të mos folur. Zotë dhe unë jam pak i habitur në kjo, do më njo unë, nuk tha mendimin tim, për pikem që të tregoj atë që njerëzit mendojnë, atë që unë ligjoj në opinion. Dhe që pyesin shumë është, si është e mundur që një deputet, do të pëthuaj se që drejtoj, do më dhe të asipa i vëhemër, që drejtoj grupin e punës të buqësis të kjoj që e Zotë Duka, që që një deputet pëthuaj se i sigurt, në mos 100% i sigurt në Durrës,
u hoq nga lista e Durrësit dhe nuk ishte më deputet për një arsye të thjeshtë fare që dy njerëz në një familje nuk bëjnë dot deputet. Kjo edhe mund të jetë një arsye e respektueshme, kjo që thoni ju, por natyrisht kjo që thoni ju mund të jetë një arsye e respektueshme. Po, mi... dy kunetër nuk bëjnë dot deputet të partive të ndryshme? Unë po të them mund të jetë një arsye respektueshme. Për disa është. Megjithatë, mirë është që në këtë drejtim të pyesim qytetarët e Durrësit. Ata do na e thonin më saktë. Ato do të dëgjojnë. E pra, mirë, eksakt. E parë. E dyta, problemi është që nëse hyn në politikë nuk mund të imponosh. Dhe në politikë duhet të jesh i qetë, duhet të jesh i qartë. Nëse do të bësh politikë, e bën politikën. Dhe natyrisht nuk mund të imponohesh që o dua o këtu o në këtë numër në listë e tjera me radhë. Gjëra ato të cilat nuk funksionojnë në politikë. Se politika është tjetër gjë, politika është arti i kompromisit, arti i mirëkuptimit, arti i marrëveshjes. Dhe atje ku mungon mirëkuptimi, edhe qëllimet e mira bëhen të padobishme. Dhe nga kjo pikpamje unë s'dua ta zgjas më tej, sepse unë e njoh situatën, e njoh në detaje se çfarë ka ndodhur dhe si ka ndodhur, dhe nuk dua të futem në gjëra të kësaj natyre, sepse nuk dua të rëndoj asnjëri. Por ata që më dëgjojnë e kuptojnë se ku e kam fjalën. Do të thotë sikur të thoshin juve që të shkoni edhe 5 ose 6 në Berat. Po, pikrisht, më falni një minutë. Pikrisht un kam bërë këtë pyetje. Pse burr më i mirë jeti se un që un pranoj të jemi katërt në Durrës? Po i katërt në Durrës, nuk po. Po, jo, i pesë në Berat. Shikoj, më falni një minutë. E para një nuk kemi pse bëjmë krahasime. Dhe un bëj një pyetje. Falni një minutë. E para nuk kemi pse bëjmë krahasime. E para. Sepse po të hymë në krahasime, pastaj del dificit pyetja jote pastaj. Mirë, dakord. Unë thashë pyetje ju, do të thonë. Prit, ja ta them unë, po ta them unë, fare mirë. Unë kam treguar veten se shkoj edhe i 5-i, edhe i 6-i, edhe i 17-i. Në çdo, sepse unë kam hyrë politikë të bëj politikë, dhe nuk kam hyrë politikë të bëj biznes. Dhe kur më kanë pyetur mua, a fitohet deputeti i 5 në Berat, i kam dhënë përgjigje të qartë dhe të saktë se kam qenë drejtues politik i Beratit për një vit të tërë, madje një vit e një muaj, nga shkurti i vitit 2012 deri në mars të vitit 2013, madje edhe në prill të 2013. Dhe mandati 5 në Berat është më i lehti se kudo tjetër, sepse që të marrim mandatin e 5 në Berat dhe do e marrim, duhen vetëm 304 vota. Në një kohë që ne kemi nxjerr 1600 vota të pavlefshëm, kanë dalë 1600 pavlefshëm. Pra mjafton që të kujdesesh të mos dalin pavlefshëm dhe mandati është i fituar. Ndërkohë që ka vjen Elbasani pas kësaj. Vjen Elbasani i cili për të marrë mandatin e 8 dhe do e marrim, i duan shtu 926 vota. Ka pastaj çështje tjera të cilat duan pak më shumë se 304 vota apo 900 vota e kështu me radhë. Dhe natyrisht ky është një mandat i sigurt, në Berat, po ju them unë, në Berat ne dalim 6-2. Do më nëmë, 5 i merë PS-a, 1 merë LSI-a dhe vetëm 2 merë PD-e. Dhe pra na është ka marë si prifti me kusi në dorë Zoti Berisha dhe shkon në Berat nga 3 herë, nga 4 herë, po qyteti Beratit dhe Beratasit me kulturë e din fare mirë se qëfar është mashtrimi dhe qëfar është e vërteta. Madje, në Beratë kam dëgjuar, se më kanë pyetur, më thanë, a e di që do të thotë KM, një qytetari Beratit? I thash, KM do të thotë kryeministër, jo tha, krye mashtrus. Do ndrojë kjo më vonë? Absolutisht do ndrojë, sepse ndronë politika, ndronë synimet politike të qeverisës së Partisë Socialiste. Ndronë synimet politike, ndrojnë synimet ekonomike, ndrojnë synimet e integrimit e Europian, ndrojnë totalisht. Pra vjen një qeverise që synon të rilind këtë vend, që synon të rilind këtë popull, që synon të shpëtoj nga varfria këtë popull, që synon të shpëtoj nga papunësia këtë popull dhe sidomos rinin, që synon të shpëtoj nga rushfetet këtë popull, se unë kam takuar në fushat djem që kanë maruar shkëllqyshem shkollën në Shqipëri dhe ja Shqipëris, me një djali ri në kruj, me master shkëllqyre në Trieste të Italis, në kruj s'ka pun.
Një tjetër me master të shkëlqyer jashtëtetit, pra anglisht, vjen në krye kërkon 3000 euro për të futur në punë. Një tjetër ka 15 vjet mësuese e ciklit turk në klasë dhe e çojnë vetëm se vjeri i saj është i dihet që voton për Partinë Socialiste dhe e marrin e i thonë do ikesh në një fshat të largët ku ajo ka të pamundur të shkojë. Dhe në momentin që bën rezistencë qytetare për të mos e bërë këtë transferim, i çojnë grupin e gatshëm të policisë në klasë, në sy të nxënësve, e kapin te leckas mësuesen dhe nxjerrin jashtë. Grupi gatshëm i policisë, sikur të ishte kjo një kriminale, apo sikur Shqipëria të jetonte një kohë të cilën besoj se nuk do ta kthejmë kurrë më, një kohë të cilës pushkën i parë avuri në Ulqinaku, nderi i këtij vendi dhe i këtij qyteti. Po, dhe, unë të falenderoj për këtë gjë. Tashti, të kthejmë një pikë tjetër. Ju keni qenë për ca kohë zëvendës kryeministër i qeverisjes së Partisë Socialiste. Në atë kohë një nga organizatat më aktive që ka qenë në luftë kundër qeverisjes ka qenë organizata Mjaft. Ju keni një nga organizatorët kryesorë, drejtuesin e organizatës Mjaft, i cili sot është një personazh i rëndësishëm në Partinë Socialiste. Si ndjeheni raport? Është krejt normale. Organizata Mjaft nga vetë emri që ka dhe nga ajo logoja që ka patur do synon, kërkon ti thot mjaft të keqës. Kudo të ndodh, çfarë do të ndodh. Dhe aty punojnë dhe kanë punuar dhe me pasion të mirë, pozitiv për të sensibilizuar opinionin në luftë kundër korrupsionit, kundër të korruptuarve apo kundër shkeljes së nujt të drejtë të njerëzve, qoftë në drejtësi, qoftë në administratë e tjera me radhë. Dhe nga kjo pikpamje janë ndjem dhe vajzat të respektuar, të cilët e kanë patur dhe e kanë mjaftin, jo vetëm këta që kanë hynë politik, por ata që sot janë të mjafti, që e kanë patur si një trampolin politike, dhe natyrisht është një shkollë politike, një organizatë e tillë është një shkollë politike. Më kujtohet një fjale e dikur e një politikanit vjetër evropian, një miku im, ishte presidenti Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës dhe miku i Shqipërisë, Miguel Angel Martinez. Thoshte politika fillohet duke shkruar parulla nëpër muret e gjatë fushatave. Dhe natyrisht një pjesë prej tyre kërkuan të vinë politik, në politikën aktive të inkuadruar në parti politike. Dhe një nga natyrisht është Erion Velia, apo të tjerë, Olta Gjaqka ka qenë të mjafti dhe tani është deputete dhe kryetare e forumit të gruas të socialistët Shqipërisë, e tjerë e tjerë. Dhe natyrisht, kur më kanë pyetur e pas herë, po në këtë kontekstin e pyetjes tuaj, që po ata kanë kritikuar qeverin kur ti ishe zëvendës kryeministër e tjerë e tjerë, dhe unë kam thënë, është krejt normale, që unë atë ringë e herë të thynë gjamat e dritares, por ama duhet të hapish derën, të vinë në shtëpi, ta shohin nëse shtëpia është e mirë, u pëlqen apo jo, po u pëlqeu, qëndrojnë, po nuk u pëlqeu, ikin. Kështu ka ndodhur me këta dhe kështu do ndodh prapë. Edhe me shumë politikanë që edhe s'vinë nga mjafti, po edhe vinë nga drejtime të ndryshme, hynë në shtëpi, e shikojnë, e njohin si funksionon kjo parti, çfarë mira është ka kjo parti, çfarë a përputhen synimet e tyre, aspiratat e tyre me platformën politike të një partie të caktuar, në rastin konkret të PS-s. Dhe janë të mirë pritur. Do më shkojnë mirë brenda PS-s. Absolutisht. Absolutisht. Natyrisht, Partia Socialiste është një parti e cila lëvron si një organizëm i gjallë. Madje të them unë, unë jam bëjmë nga herë në vrikë dhe bërtas, dhe pastaj kërkoj falë, mos bërtita shumë, dhe një punojse më tha, këto koridore kanë nevojë edhe për të bërtitur. Vjen mirë se do këtë. Kam një pyetje tjetër për ju, do më në gjithmonë duke pasur parasysh përvojën tuaj. Ju, tashti, Partia Socialiste është një aleancë me LSI, do më aleancë më e fortë, është që edhe një bashkimit të majtës, gjithë që su kryën 2009 dhe rezultoj, do më dhënë, në një humbje të zgjedhjeve dhe një kohë që mendoheshin të dofitoheshin, por ne do të kujtojmë që Partia Socialiste ka humbur disa njerëz të saj, disa militantë të saj, të vrarë përpara kryeministrisë për një protest e cila lidhet dhe lidhej dukshëm me LSI-n. Kishte të bënte me kryetarin e saj. Ajo që arsye protestës që ju ngrit atë. Mos ju duket vallë pak tash kjo lancë që i keni tradhtuar pak ideale dhe atyre njerëzve që
u ngritën dhe ca i dhëmë jetën? 21 janari është në vazhdim e protestave që Partia Socialiste ka bërë edhe para zgjedhjeve të 2009-s dhe sidomos pas zgjedhjeve të 2009-s. Dhe natyrisht Partia Socialiste nuk ka bërë vetëm një protest, ka bërë shumë protesta, ka bërë grevën e urisë, e tjera, e tjera. Dhe kuptohet që të gjitha këto veprime politike të Partisë Socialiste kanë qenë të drejtuara kundër qeverisjes së korruptuar të Sali Berishës, kundër rënimit të ekonomisë nga qeveria e Sali Berishës, kundër papunësisë flagrante, masive të shqiptarëve, kundër faktit që 72% e popullsisë në Kukës jeton me asistencë sociale. 56% e popullsisë në Dibër jeton me asistencë sociale. 26% e popullsisë në Shkodër jeton me asistencë sociale. Pra shikoni çfarë niveli varfrie kemi. Kur thash që 150 milion euro janë borgjet e familjeve shqiptare në për dyqanet e ndryshme. Kur populli thot, dhe madje kujtoi një njeri që piqë të bukë në i furë, e më tha, ona mik, tha, unë bukë kam, tha, se si do që tjetë një bukë e qojnë shpi. Po njerëzit në Shqipëri lindin me borqë, martohen me borqë edhe vdesin me borqë. Thua ja mora ti, kryeministrit, që njerëzit lindin me borqë, martohen me borqë dhe vdesin me borqë. Sepse në gjitha këto momente kyqe të jetës e një njeriu, njerëzit s'kan mundësi dhe detyrohen të marrin borxh. Pra, në përgjithësi kundër varfisë, kundër papunësisë dhe kundër korrupsionit që ndikon fuqishëm negativisht në papunësi, në varfëri edhe në shumë gjëra të tjera. Natyrisht momenti e ka lidhur edhe me atë që thatë. Rali, ne synojmë një qeveri të drejtë, një qeveri që të luftoj korrupsionin, jo individualisht, por të luftoj sistematikisht në përmjet ligjit dhe kontrolit. Ligj kundër korrupsionit, kontrolin e institucioneve dhe të agjensive për kace që do të luftojnë korrupsionin, në përmjet kontrolit parlamentar i cili ka munguar totalisht në këto 8 vjetë, sepse nuk e lejon qeverisja aktuale kontrolin parlamentar, e shumë e shumë element të kësaj natyre. Dhe bashkimi i dy forcave të majta politike, mua më duket se është bërë në momentin e duhur, mund që ndoshta edhe më përpara, por është bërë në momentin e duhur. Tani ju më drejtuat një pyetje, mua dhe ndoshta dikush, mbase edhe ju, mendoni se mua nuk më ka shkuar mendja që do bëhet ky bashkim ndonjëherë. Po ju them unë që me datën 26 dhjetor të vitit 2012, pra janar, shkurt, mars, edhe duke hyrë në prill, 3 muaj e ca, unë kam bërë një intervistë në gazetën Panorama. Dhe është botuar intervista e plot dhe është botuar me këtë titull. Dokle, alianca me LSI-n, ose largimi i LSI-s nga qeverisja Berisha, do t'i shërbej jo vetëm kësaj forcë politike, por në një mas caktuar edhe të ardhme së vendit. Sepse, mua më zhdukur jo e natyrshme largimi i LSI-s nga Partia Socialiste, ndërsa kthimi është krejt brenda natyrës. Aq më tepër që synimet e Partisë Socialiste me synimet e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, përsa i përket integrimit Shqipërisë përputhen dhe prandaj edhe alianca u quajt Alianca për Integrimin e Shqipërisë. Dhe natyrisht kuptohet që ne nuk jemi perfekt, e kupton? Përkundërzi do të duke patur këtë ndjesi dhe këtë ndërgjegjësim që s'jemi perfekt, ne do vazhdojmë luftën kundër korrupsionit mbi bazën e ndërtimit të një sistemi antikorrupsion dhe jo të dëshirave apo vullnetëve të njerit apo të tjetë. Një minut. Dhe, lidhur me këtë, po kujtoj atë që tha Edi Rama dje në mitingun e mrekullueshëm të Durrësit. Sali Berisha erdhi në pushtet duke thënë duart e pastra. Pse nuk i tregon duart tani? Sepse duart e ti nuk janë më të pastra, janë gjithë lyer futur në lumë deri kaq. E për më tepër, që korrupsioni ka quar edhe në humbje jetës të njerëzve. Për shembull, në Gërdec u vran 26 vetë, u plagosën 400, po ndërkohë korrupsioni deri në ditën që ndodhi, ka quar dëm këti populli 181 milion dolar. Si, do të thoni, vetëm nga diferenca e çmimit. Do më nënë që një aset ushtarak shite me i çmim caktuar nga shteti shqiptar dhe
kompania blerëse ndërkombëtare e pranonte çmimin dhe organizmi shtetëror u krijoi një ndërmarrje në letër të mesme dhe nuk e shiste kompanisë ndërkombëtare, por e shiste kësaj ndërmarrje së mesme dhe nga diferenca e çmimit midis çmimit me të cilin e merrte kompania ndërkombëtare dhe çmimit me të cilin shteti ja shiste kësaj kompanie të ndërmjetshme, humbën 181 milion dollar. Këtë do e kemë mësuar nga ju, zotë, nga që vëjë se ju e. Nuk e pse po, ta them një shembull konkret, ja marr njëherë me të dhe e di mirë. Mund të ketë, mund të ketë. Alt Telekomi, ndërmarrje 100% shtetëror. Do të mësosh të mirë ajo të këqija. Po mirë, ka që të mësojnë në të qëtë. Alt Telekomi, ndërmarrje 100% shqiptare. Sigurojë të kinë sigu, ndërmarrje 100% dhe shtetë shqiptare, në përmjet një të treti ndërmjetës. Po, mund ndodhë si që ndodhë tani, që hotel dajti ju shqitë dikujt, hidrocentrali dhe ujësilë si Lana Brega si të mori ujësilë, atë e bleu... E prapë ne. Po e bleu një ndërmarrje e cila... E shtetit. Ndërmarrje shtetit dhe shtetit. Dhe jo, problemi është që abuzon me pushtetin. Ma e talek, po, po këtë këtu e njën... Problemi është që abuzohet me pushtetin. Abuzohet me pushtetin. Sigurisht. Pa ndaj thashun i dashur Çanit. Pa ndaj thash që ne synojmë që të ngrihet sistemi antikorupcion. Se unë dhe ti... Supozojmë një skenar. Që e njëta gjë që të ndodhi me metën kur ishte në qeverisë e Berishës, të ndodhi me metën kur tjetë një qeverisë të tuaj. Shko, skenaret të tila në fantazi unë përgjithsisht... Që përzojmë? Që të bërë? Si të dojë motat? Jo, unë mund të diskutoj me ju gjithë ditën edhe gjithë natën këtu në këtë televizion për fakte reale dhe jo për supozime. Por ama, ndërko ju kam thënë që rufepritësen. Cila është rufepritësen? Pritja, sistemi antikorupcion dhe jo vullnete personale të njërit dhe të tjerë. E ka për këtë me korupcion, që e da e gjësh? Pa tjetër të... Po bje qeveria? Jo mëse s'bje qeveria. Bje nëmërë, ikë në e pasë. Qa, mje më mje. Ikë në pasë bje nëmërë. Nuk është kjoj problemi. Nuk është kjoj problemi. Nuk është kjoj problemi. Asë për numërët, që se ngrijet një sistem antikorupcion, a i sistem do funksionoj kretë normalisht. Djetë, Zoti Majko, duke folur, tha që do t'i eqin në mpunësit, sepse janë të lidhur, një pjesë të tyre janë të lidhur me pushtetin dhe do largën kur t'vi Partia Socialiste. Ne sot paguem në vit, afro 84 milion euro, paga të dy fishta. Një vend punë, paguem dy paga. Në qëfë se do të ndodhe e një të gjërën, do të paguem tre fishtë. E shikon se si ikin në prua parat e këti populli. Dhe prandaj njerëzit pastaj s'kan mundësit të blenë as bukën, as vajnë, as sheqerin, as makaronat. Sepse ikin kështu. Shteti, për shumë, ju përmendët një fakt. Shteti, nga një padrejtësi që ka bërë, vetëm një familje në përmjet një vendimi të gjykatës europiane të drejtave të njeriut, i detyrohet t'i paguaj 3 milion euro, 3 milion e ca. Dhe në sistemin e pronësis ka fakte të kësaj natyre dhe janë rreth 900 dosje që presin rallën në gjykatën e të drejtave të njeriut në Strasburg, sepse shteti ka marrë vendime të pa drejta dhe qytetarët janë anku kundër shtetit shqiptar. Pse? Sepse në 20 vjetë në Shqipëri për konflikte pronësie janë vrarë 8.000 ca njerës, rreth 5.000 në fshatë dhe rreth 3.000 në qytetë. Dhe sot për sot padrejtësia është ajo që e mundon qytetarin shqiptar. Dhe vita një të kjo pyetja juaj. Unë nuk e kam dëgjuar këtë të Majkos, po jam e njoh Majkon shumë mirë dhe jam i bindur që ai ka folur për gjëra të cilat janë bërë në shkelje të ligjit. Pra nëse unë jam mësues fizikulture dhe më vend të jap matematik, natyrisht nesër unë do t'i them zotri, ti s'ke për dhënë më matematik, sepse më le nxënësit pa mësuar. Më bën 57% të adoleshendve analfabet funksional. Ose në qofse tjetri, s'ka asë një arsim juridik, nuk mund të lejë të gjykoj një shqiptarë. Qofse tjetri nuk ka arsim policor, nuk mund të lejë të drejtoj apo të kryej punën e ati që ruan rendin. Dhe pastaj që kur ti drejtoj është i policit për një ankesë, vrastit të kësaj natyre kam kontaktuar me dhjetra tani, vetë polici thot, s'kam qatë bëj se mungon shteti, nuk ka shtetë, realisht mungon shtetë, dhe ne duham të bëjmë shtetë. Ama, gjithmon, duke e bazuar në ligjë, në mënyrë që
të mbetemi vetëm në atë shifrën që thatë ju, e të mos shtojmë as 100 darë për rastet kësaj natyre. Sepse ka shumë raste që njerëzit nuk janë në profesionin e tyre, në punën e tyre. E ndërkohë që tjerë të cilët kanë kryer shkolla dhe nuk punojnë atje ku duhet. Madje, madje, këtu do të bëja edhe një gjë. Edhe në pushtetin lokal, ku jemi, ku ne kemi përfaqësuesit tanë, ndodhin gjërat këtu. Kam dëgjuar. Kam dëgjuar, po, kam dëgjuar dhe nuk është normale. Ne duhet të gjejmë profesionistët. Profesionist të cilët kanë kryer një shkollë, kanë një përvojë të caktuar dhe jo për arsye politike tani, ose si thon një fjalë, këpucëtari duhet bëj këpucë dhe rroba qepsi duhet qep rroba. Ja ka thënë. Ne vëmë rroba qepsin për të na qet. Po, eksakt. Po. Do të thotë, unë të falenderoj për të gjithë të bisedë që ju konsumuat me mua sot. Ju them që nga të gjithë me cilët unë kam biseduar deri më sot të partisë tuaj, ju keni qenë më shumë me këmbë në tokë dhe më pak utopist. Dhe mua më vjen mirë që e konstatoj këtë gjë. Kam një pyetje të fundit për t'ju bërë, pyetje që ja kam bërë të gjithë njerëzve që kanë qenë të ulur tek ai vend ku jeni ju. Në qoftë se nesër në një skenar të mundshëm që nesër në parlamentin shqiptar, duhet votohet një ligj, apo një amendament, apo një ndryshim, ku kërkohet vota juaj, është decizive. Në të mirë të Durrësit, por që bie në kundërshtim me atë që grupi jo parlamentar ka vendosur të votojë, ju si të votoni? Në qoftë se është në të mirë të Durrësit dhe në të mirë të Shqipërisë, unë do të votoj pro. Por gjithmonë duke inkuadruar Durrësin brenda Shqipërisë si një qytet i mrekullueshëm i Shqipërisë dhe që asnjëherë nuk ka menduar që të zhvilloj një projekt në kurrizë të Shqipërisë. Dhe të kërë, unë të falenderoj, më vjen shumë mirë për këtë përgjigjen tuaj, e keni thënë më mirë se që kanë thënë ca njerëz që janë të lindur e të rritur në Durrës, dhe mua më vjen, vërtet t'ju falenderoj. T'ju falenderoj në emër të gjithë teleshikuesve, duke ju uruar edhe juve natën e mirë, duke i thënë dhe gjithë teleshikuesve të Adranetit, natën e mirë dhe le ta falenderojmë së bashku zotit Dokçaj për të parë nesër në një natë të re, në një emision të ri të ciklit ton zgjedhje 2013. Faleminderit Turi dhe unë dua të përshëndes gjithë teleshikuesit tuaj dhe natyrisht edhe ata që shikojnë televizionet tjera por janë qytetar të Durrësit, të gjithë me dashuri dhe me respekt. Faleminderit. Natë e mirë pra dhe mirupafshim.